Definicioni i saktë për belbëzimin është çështja për të cilën shpesh nuk pajtohen logopedët. Kjo ndodh për dy arsye: për shkak se ende nuk dihet saktë shkaktari i këtij çrregullimi dhe për shkak se nuk mund të gjenden dy persona në botë që belbëzojnë në mënyrë të njëjtë. Për të definuar saktë belbëzimin, duhet të merren parasysh dy komponentë: shkaktari i problemit ose etiologjia dhe mënyra se si manifestohet kjo apo fenomenologjia. Belbëzimi është njëri ndër fenomenet më së paku të shpjeguara në patologjinë e të folurit, ndonse deri më tani është hulumtuar më së shumti. Në bazë të njohurive, metodave dhe arritjeve të disa shkencave, autorë të ndryshëm janë përpjekur të zbulojnë shkaqet e belbëzimit, mirëpo këto rezultate nuk kënaqin. Edhe pse belbëzimi ka ekzistuar qysh nga lashtësia dhe me të janë marrë ekspertë të disiplinave të ndryshme, fillet e logopedisë si disiplinë shkencore mbi fenomenologjinë, etiologjinë dhe riabilitimin e vështirësive të komunikimit verbal datojnë nga vitet e 30-ta të shekullit të kaluar. Fillimisht, autorë të ndryshëm janë përpjekur të definojnë belbëzimin pa e pasur parasysh tërësinë e manifestimit, duke u fokusuar vetëm në aspektin verbal tingëllor, siç janë përsëritjet, zgjatjet dhe bllokimet. Një grup i posaçëm definicionesh ekskluzivisht potencion sjelljen jo verbale si bazë për të shpjeguar vështirësitë e komunikimit verbal, siç janë frika ndaj të folurit dhe ndaj situatave verbale, lëvizjet e pjesëve të ndryshme të trupit dhe reagimet jo adekuate fiziologjike, siç janë skuqja, ndirësitja, puna shpejtuar e zemrës, anksioziteti, frymarrja etj. Për definicionin e belbëzimit kontribut kanë dhënë edhe shqiptarët, falë profesorit të nderuar Belul Brestovcit, propozimi i të cilit është cituar nga autorë të ndryshëm botëror në librat e tyre. Këtë definicion mund ta gjeni edhe në librin e tij Belbëzimi të folurit, inteligjenca, antropometria, motorika, anksioziteti, për të cilën do të flasim në një rast tjetër. Sipas definicionit të profesor Brestovcit, i cili daton nga viti 1976 dhe është ende aktual, belbëzimi është çrregullim i një aspekti të pjesës motorike të sistemit verbal tingëllor të folurit, i cili drejt për drejt krijohet nga disfunksioni i sintezës kohore, të rregullimit të automatizimit, të koordinimit të lëvizjeve të mekanizmit folës, për shkak të aferencës jo adekuate të receptorëve dhe proprioreceptorëve, ose nga ndikimi i faktorëve psikolingvistik ose konativ në procesin e zhvillimit intensiv të sistemit funksional të folurit. Kjo manifestohet në oscillime dhe jo stabilitet në realizimin e të folurit, më së shpeshti në formë të përsëritjes së pjesëve të fjalëve, zgjatjes së tingujve, pauzës, ndërfutjes, ose me shfaqjen e anksiozitetit, logofobisë, lëvizjeve të ndryshme për komunikim verbal jo informativ të fytyrës, kokës dhe ekstremiteteve, frymarrjes disharmonike të folurit, shmangjes së situatave verbale etj. Në pjesën e parë të këtij definicionit përshkruhet etiologjia e problemit, ku supozohet se shkaktar mund të jetë motorika e sistemit verbal tingëllor të folurit, që sipas teorisë së strukturës së lëvizjes nga Bernstein, është niveli më i lartë i formimit të lëvizjeve.
Si pasojë e kësaj është që gjatë proceset të zhvillimit intensiv të folurit që ndodh në fëmijëri, nuk është automatizuar plotësisht procesi i të folurit. Kurse në pjesën e dytë të definicionit përshkruhet manifestimi i këtij çrregullimi si nga aspekti verbal, tingëllor, siç janë përsëritjet, zgjatjet dhe bllokimet, ashtu edhe nga aspekti jo verbal, siç janë anksioziteti, frymarrja, lëvizjet e pjesëve të ndryshme të trupit, etc. Në pjesën e dytë, do të flasim për definicionin e belibëzimit nga autorë të ndryshëm botëror, në mënyrë që ta trajtojmë këtë temë nga sa më shumë aspekte. Presim që edhe ju të inkuadroheni në këtë diskutim me komentet dhe sugjerimet e juaja. Ju faleminderit.